Doktor, ju i përmendet që edhe të vegjli tanë, pra më të dashuri tanë, po atakohen prej së mundjeve të mshkripe, pse? Po, normalisht, një prej shkaktarëve kryesor të smundjeve mshkrisë të të rinjtë të fëmijët, janë smundje infektive, edhe smundjet me bazë alergjike, të cilët japin probleme mshkri. Smundje infektive janë të infekcione zakonshme, po të cilat shumicë rastin janë virale. Qëka është me nësi në të rastin me editës që duhet me marë masë të përgjithshme, që në rastit saktune, mos më trajtu pa nevoj, dhe tjetra, kur ka nevoj të merë trajtimi adekuat, që mos të vazhdoj një smundje më njërë gjatë me japë pasoja në mshri. Kurse sa i përket smundjet me bazë alergjike, edhe smundje me mbira, këtë janë probleme që janë duke u rritë në kove të fundit të fëmijë tanë. Pra ne jemi të pa, jemi dëshmitar të rritis e numrit në përgjësi në tek fëmijë të probleme respiratore. Pra shumë prej fëmijëve tanë kanë hiperaktibilitet bronkial. Kemi një term në pulmologji që të regon që kanë një mbindje shmëri të rrugët frëmarjës. Që një pjesë të tërë lidhët edhe me alergjitë që po paracitën më shumë kove të fundit, po një pjesë të rrë me ndotjen, nivelin e ndotjes, që ka ma shumë, pra këta fëmijë u ekspozohen ndotësve edhe kësaj. Një pjesë të rrë me ndotë edhe mënyra të ushqyrit, apo mënyra ekspozimin në virus në ndryshëm. Pra kjo ndryshim shpejt kulturor, ndryshim shpejt ekonomik të këne që ka ndotë të 20 vjetë, fëmijë ka ndryshu edhe të patologjia fëmijëve. Se dikur shtë pëse ma herët të fëmijët s'ka pas ka shumë asmi s'o ka tash. Kjo pikrisht lidhët me këto ekspozimi, në gazna, në docë, të thënë, pas taj mos ekspozimi në alergjen në natural. Shumë njerës nuk e din që edhe mos ekspozimi i fëmijëve të alergjen në natural, të lullet, bari, kafsht, ushqime të ndryshme, e rritë mundësin që këta me pas alergjia dhe asmi në tardën. Kështë që është shumë rëndësi që ai fëmijë prej moshës të hershme të ekspozohet në ushqime të ndryshme, edhe në vende të ndryshme, në alergjen ndryshme, njërë që mos të kemi alergjin të ardhmen. Pra dhe kjo ndikon, kryndryshim ka bërë që tani kemi fëmijë më shumë probleme respiratorës se ka pas ma herët.